Të nderuar shikuese, në bisedën e parë të mëngjesit të sotëm në studion e Ditarit na bashkohet eksperti i shëndetit publik Saradhe nga Gjermania në studion e Ditarit për të na thënë pak më shumë ka zbritur në terrenin shqiptar, atë që e ka komentuar dhe ndihmuar vazhdimisht në vitin pandemik. Doktor Erion Dashu na bashkohet në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Doktor, komunikimet tona në këtë vit kanë qenë të shpeshta dhe intensive, ju keni bërë vretjet edhe keni dhënë konsulencat tuaja. Megjithatë, është ndryshe kur e shihni situatën nga afër. Si po e gjeni Shqipërinë në krye të vitit pandemik? Normalisht më bëri shumë përshtypje ardha në Shqipëri, të them të drejtën, është ndoshta vendi i vetëm në ato që kanë vizituar gjatë këtij viti që nuk kërkon një test PCR para se të hysh në vend. Kur kam udhëtuar edhe në Kroaci, pra midis Bashkimit Evropian, edhe aty më është kërkuar testi PCR, pra për të lëvizur brenda Bashkimit Evropian, dhe natyrisht në vendet jashtë Bashkimit Evropian, kudo ku kam udhëtuar, më është nevojitur një test i tillë. Pra kjo tregon që bazat tona janë ineksistente, sepse gjatë kësaj kohe pandemie, kjo ka qenë një nga ato detyrimet që i ka vendosur çdo vend për hyrjen e qytetarëve ose për ardhjen e vizitorëve të huaj në vend. Gjithashtu nuk më kërkua as në një të paktën disa ditë karantinë, me qëllim që të ishte i garantuar se nuk po mund të hynë në Shqipëri tani ka hyrë varianti i egër, ai varianti i parë që quhet pa diskutim, varianti i mutacionit që u shfaq në Britaninë e Madhe, po ashtu, por unë mendoj se nuk ka hyrë akoma varianti brazilian ose varianti afrikano-jugor, dhe ne duhet patjetër që të bëjmë barierë ndaj hyrjes së këtyre viruseve në vendin tonë. Përndryshe, rrezikojmë që edhe atë imunitet që unë gjykoj se tashmë jemi në prag të krijimit, të imunitetit të grupit, për në raport me numrin e personave që kanë kaluar infeksionin, në raport me numrin me popullsinë shqiptare, e rrezikojmë nëse na hyjnë variante të reja dhe që i shpëtojnë imunitetit. Pra, na kërcënojnë edhe variantet e reja, ndonse Britaniku ka mbërritur. Çfarë do të ndodhte nëse zyrtarisht i konfirmonin që i kemi në Shqipëri, duke parë sër masash lehtësuese ose tolerancën që ju e gjeni që në hyrje në aeroport? Pra, nuk është se ka masa lehtësuese, ne nuk kemi patur masa, Alba. Pra, që nga ju po flisni për masa inekzistente, një rrjedhshmëri të lirë të virusit. Që nga maj deri tani ne kemi patur thjesht një përhapje të lirë të virusit, ne nuk kemi patur asnjë masë. Sepse masat në radhë të parë janë ato testo, gjurmo, izolo, trajto, të cilat i rekomandoi Organizata Botërore e Shëndetësisë, dhe ne e kemi analizuar dhe në studion tuaj disa herë se cila për këtyre hallkave po i thuajse ka qenë inekzistente. Qytetarët janë trajtuar në shtëpi masivisht, pra kemi patur shumë herë më tepër vdekje në shtëpi dhe të trajtuar në shtëpi se sa në spital, që nuk ka ndodhur në asnjë vend të Europës. Po kështu nuk kemi testuar, gjatë gjithë kohës kemi qenë vendi i fundit në Europë për numër testesh, dhe madje edhe sot që testet për shembull në Gjermani, megjithëse Gjermania vaksinon, megjithëse Gjermania ka masa shumë më të ashpra dhe më të rrepta se Shqipëria, po çdo rezident gjerman ka të drejtën e një testi falas një javë. Dhe në qoftë se dëshiron të kryej testet të tjera, e blen në farmaci ose dhe në supermarket për 5 euro një test. E ju besoj e dini koston që ka një test për shqiptarët në Republikën e Shqipërisë? Po, është 10 euro testi tamponi dhe testin e shpejt me 40 ose 50 euro. Pra këto janë këto janë çmime jashtëzakonisht të larta dhe këto tregojnë pa aftësinë e qeverisë, jo vetëm për të zbatuar këto masa, por edhe për të rregulluar tregun. Pra në kushtet e një pandemie, marrim Kosovën. Kosova është si Shqipëria, nuk ka mundësi të shumta dhe nuk ka shumë burime në dispozicion, por të paktën qeveria e Kosovës i garantoi që infermierin që vinte dhe kryente injeksionet në shtëpi vinte falas, ishte infermieri i shërbimit publik. Në Shqipëri, qytetarët shqiptarë që u trajtuan në shtëpi, unë kam patur mikun tim i cili kishte 4 anëtar të familjes të sëmur në një moment saktuar dhe vetëm për infermierin që vinte dhe bënte injeksionet paguante 40.000 lekë të reja në ditë. Pra këtu bëjmë fjalë për njerëz të cilës shëndetit të cilëve u dëmtua në mënyrë të jashtëzakonshme, bëjmë fjalë për njerëz që humbën jetën, mbi 9.000 persona, por që me atë raportin 90% deri në 100%, 110% mund të bëjmë fjalë deri në 10 edhe më shumë mijë persona të vdekur nga Covidi, dhe bëjmë fjalë për shpenzime që janë të rendit e kanë kaluar 150-200 milion euro.
Doktor Dasho, tashmë duket sikur e kemi humbur edhe fillin e kurbës pandemike ose e turisë, asaj që e ndishnim në fillim ditë pas dite. Megjithatë, Komiteti Teknik i Ekspertëve tanë na folën për një incidencë të ulur, ndaj dhe justifikuan lirimin e masave. Ju që i keni ndjekur me përpikmëri si profesionist shifrat, çfarë ju thon? A është e ulur incidenca, vdekshmëria dhe hospitalizimet që besoj janë treguesit kryesor? Patjetër që është e ulur, kjo është evidente, nuk ka nevojë, po kur komiteti e thot këtë sot është si ata që bën trim pas lufte. Pra, ne kemi një ulje të incidencës, po kemi ulje të incidencës jo për shkak të masave që u morën, sepse këtu nuk u mor asnjë masë, siç e thash. Unë përmenda masën më elementare që e kanë dhe vendet më të varfra në botë, testin PCR në hyrje dhe karantinimin 5 deri në 10 ditor për qytetarët. Besoj të gjitha kanë ndjekur vdekjen e bashortit të mbretëreshës anglisë. Princi Ari u kthye nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është në karantinë sot në Britaninë e Madhe. Pra, këtu ka të gjithë dhe Britania e Madhe ka 60% të vaksinuar, dhe jo me vaksinën kineze, po me vaksinën AstraZeneca, Pfizer dhe Moderna që ofrojnë mbrojtje mbi 90%. Do të kalojmë edhe te segmenti i vaksinës për ndaluar më shumë. Flasim që ne nuk kemi asnjë masë, Alba, pra nuk duhet në qytetari nuk duhet në mënyrë të gabuar të krijoj qoftë edhe perceptimin më të lehtë se kjo situatë i dedikohet masave. Nuk kemi patur masa në Shqipëri. Pra Shqipëria nuk ka patur as testo, gjurmo, izolo, trajto, nuk ka patur as masat të tjera. Baret dhe restorantet në Gjermani kanë 5 muaj mbyllur. Prandaj doja t'ju sillja në vëmendje. Ju më përmendët testin PCR, natyrisht edhe fluturimet që këtu janë të reduktuara, megjithatë unë doja t'ju kujtoja peshën e transportit publik që është i aksesueshëm, i hapur dhe pa masa, edhe baret e restorantet i keni parë në Shqipëri, besoj. Po. Prandaj të gjitha këto masa, të gjitha këto pash, dhe që u detyrova pasaj dhe të thash kjo situatë kërkon një analizë pak më të thelluar, të kuptojmë se ç'po ndodh. Dhe pikërisht këtu, duke u nisur nga numri i vdekjeve dhe duke ditur tashmë se sa janë përqindjet e vdekshmërisë nga ky virus që njihen botërisht, arritëm në përfundimin, unë bashkë me një grup kolegësh, se janë midis 1 dhe 1.5 milion shqiptarë që tashmë kanë kaluar infeksionin. Në Tiranë bëjmë fjalë që 60 deri në 70% e popullatës e ka kaluar infeksionin. Pra kanë imunitet natyral. Pra a quhet ky ai termi që e kemi përdorur kaq shumë këto kohë, imuniteti i tufës i arritur të paktën në kryeqytet? Po arrihet, nuk është arritur akoma, po arrihet. Pra në kryeqyteti është shumë pranë arritjes së imunitetit të tufës. Dhe unë nuk e preferoj këtë termin tufe, se bën fjalë për njerëz, dhe imuniteti grupit kam përdorur gjatë gjithë kohës. Pra, Tirana pothuajse e ka arritur dhe me një strategji të zgjuar vaksinimi, Tirana mund të arrijë shumë shpejt edhe imunitetin e përgjithshëm. Por kjo nuk arrihet me vaksinën kineze. Atëherë, le të ndalojmë te vaksinimi. Më thatë me një strategji të zgjuar. Si është strategjia që po përdorim ne, apo problematika qëndron te lloji i vaksinës që kemi në përdorim? Atëherë, vaksina kineze ka 2 probleme. Në radhë të parë janë probleme të lidhura me vetë vaksinën, dhe në radhë të dytë me mënyrën se si po aplikohet vaksina. Problemet e lidhura me vaksinën publiku i di tashmë. Pra vendet të ndryshme kanë raportuar efektivitete të ndryshme, gjë që e shton edhe më shumë pabesueshmërinë. Nuk është miratuar nga EMA dhe FDA, një tjetër pikpyetje, dhe së fundi shohim edhe vetë autoritetet kineze që raportojnë se dhe ata janë të ndërgjegjshëm se mbrojtja që ofron kjo vaksinë është e ulët. Në fakt duket se kjo është edhe referenca më e qëndrueshme nga vetë autoritetet kineze që thonë se mund të jetë një komponent sekondar në përdorim, jo vaksinë prioritare. Pra, ne flasim që kemi një sër kambanash alarmi që flasim për vaksinën kineze. Në rast të dytë, flasim për mënyrën se si erdhi në Shqipëri. Erdhi nëpërmjet një ndërmjetësi që nuk rekomandohet, sepse në kushtet të vaksinave që janë miratuar me procedurë të përshpejtuar dhe për përdorim emergjent, natyrisht që dikush duhet të mbajë përgjegjësi. Dhe përgjegjësinë e ban firma prodhuese. Po kur ty të vjen nëpërmjet një ndërmjetësi, kjo përgjegjësi pastaj ngelet dhe bëhet ping-pong midis prodhuesit dhe tregtarit. Për të mos thënë që rrit çmimin, sepse u fol në fillim që kjo vaksinë u ble me $10, tani po flitet $20 për dozë. Pra që e çon vaksinën kineze në të njëjtën çmim me atë çmim që në treg sot gjen në vaksinën Moderna dhe Pfizer pa problem fare. Pra nëse ti je i gatshëm të paguash $20 për dozë, mund të blesh fare mirë Moderna dhe Pfizer në sasi të njëjtë sasi. Doktor Dasho, si një ekspert i shëndetit publik që vepron në Gjermani. Ti përgjigjem pak pyetjes tuaj se kjo ishte paranteza për të përgjigjur pyetjes tuaj. Pra, për të gjitha këto arsye, vaksina kineze vjen me një handicap të madh.
Dhe problemi kryesor që kjo vaksinë ka dhe që nuk mund të përdoret për të krijuar imunitet grupi në këtë situatë është se ajo ofron vetëm 50% mbrojtje. Pra, në qoftë se ne duam të arrijmë që atë 40% që ka ngelur në Tiranë ta vaksinojmë edhe atë, atëherë çfarë duhet të bëjmë? Duhet të përqendrohemi në radhë të parë të personat që nuk e kanë kaluar infeksionin. Dhe duhet i garantojmë këtyre personave vaksina që ofrojnë një imunitet sa më afër 100%, pra Pfizer ose Modernën, ose në rastin më të keq AstraZeneca kur janë mbi 60 vjeç, sepse Europa e ka vendosur edhe një pikë pyetje mbi AstraZeneca në 60 vjeç. Dhe po të garantohet kjo, Tirana me të vërtet, duke nëse Tirana sot llogaritet me një popullsi rreth 800-900.000 banor qarku i Tiranës, rreth këtyre një pjesë e madhe, rreth 20% janë fëmijë, pra bëhet fjalë që bëhet për 200.000 doza në Tiranë, të cilat duhet të jenë nga këto vaksina cilësore dhe arrin të garantojnë imunitetin e grupit. Me kalimin e verës vaksinohen edhe personat që e kanë kaluar infeksionin më parë për t'i dhënë një mbrojtje dhe më të mirë akoma, dhe Tirana me të vërtet kalon një vjeshtë të sigurt dhe mund të thotë që e ka kaluar epideminë. E njëjta gjë dhe në pjesën tjetër të Shqipërisë. Pra, doktor Dasho, ju keni dy sugjerime në këtë drejtim. E para të ketë një rishikim të prioriteteve, targeteve të cilët do duhet vaksinohen, e dyta mos jetë vaksina kineze për këtë targetin e paprekur, po më thoni ju. Por çfarë nëse ne nuk sigurojmë dot nga këto vaksinat me mbrojtje dhe efektivitet më të lartë? Sa ndihmuese është kjo vaksinë kineze, cilën ne kemi marrë në 1.2 milion doza nëse unë nuk gabojmë? Atëherë, nuk merremi me vaksinën kineze. Për mua problemi kryesor është pse Ministria e Shëndetësisë, në qoftë se ishte e gatshme të paguante shuma $10-20 për dozë, pse nuk shkoi të blinte Moderna ose Pfizer? Ky është çmimi që sot Moderna dhe Pfizer i gjen në treg. Nuk ka nevojë për le të themi për të krijuar tymnaja. Nuk është problem për të siguruar Pfizer dhe Moderna, ka Gjermania që i duhen 100 milion. Ndaj kisha një ndërhyrje për ju pak më parë. Keni eksperiencën gjermane, sa vështirë është të kontraktosh me kompanitë? Pse duhet një ndërmjetës? E keni këtë ide? Atëherë, normalisht në këtë situatë, në situatat e pandemisë, ka dhe persona dhe ka dhe interesa komercial, nuk ka vetëm interesa shëndetësor. Këtu në përgjigje të pandemisë pati një mobilizim të jashtëzakonshëm sektori farmaceutik dhe për një vit prodhoi me 10 vaksina. Një pjesë prej tyre tashmë janë në përdorim. Pra kemi vaksinat perëndimore, kemi 4 kineze, kemi vaksinat të tjera që janë të gatshme për të hyrë dhe për të miratuar, dhe natyrisht që këtu ka dhe interesa financiar. Kur bëhet fjalë për shtete si Gjermania, 80 milion, mbi 80 milion banor, Italia 60, Franca 50, bëhet fjalë për doza qindra milionshë. Dhe natyrisht që kur bëhet fjalë për këto lloj kapacitetesh, është gjithmonë e vështirë të kontraktohen dhe të garantohet furnizimi i qëndrueshëm. Kur bëhet fjalë për Shqipërinë, bëhet fjalë, sapo e thash që si pasojë e paaftësisë qeverisë, ne kemi rreth 1,5 milion persona të infektuar. Pra ne duhet të infektojmë dhe duhet të vaksinojmë ndoshta edhe 7 ose 800.000 të tjerë. Atëherë, kaq doza vaksinash, Pfizer, Moderna, gjenden lehtësisht në tregun farmaceutik ndërkombëtar. Duhet vetëm pozicionimi drejt. Dhe unë do t'i bëja një pyetje Ministrisë Shëndetësisë. Kanë patur ndonjëherë këto oferta, i ka shkuar ndonjëherë në mend për të hyrë në tregun farmaceutik dhe për të blerë nga këto vaksina, nëse ishin të gatshëm të paguanin $20 për dozë, sepse po të paguash 18 euro për dozë, siguron Pfizer BioNTech. Po të paguash $17 për dozë, siguron Modernën. Dhe i siguron në sasitë të 100.000, 200.000, 300.000 pa asnjë lloj problemi. Pra ne përfundojmë te vaksina kineze, duke shkelur premtimin që i kishim bërë qytetarëve shqiptar, duke shkelur dhe duke anashkaluar ligjet tona për farmakovigilencën dhe për sigurinë farmaceutike. E keni fjalën për certifikimin që duhet të ishte drita e shqiptare. Jema dhe asaj, nuk kemi një argumentim teknik nga mendimi shkencor vendas se pse po ndodhte gjithë kjo histori dhe mbi të gjitha anashkalojmë ofertën e tregut që është prezent dhe për Modernën dhe për Pfizerin. Atëherë pse i sjellim qytetarit shqiptar një produkt tek i cili nuk ka besim? Dhe është normale që do të ketë këtë lloj reaksioni, sepse qytetari sot është shumë i ndjeshëm, burimet e informacionit janë kudo. Edhe ata që nuk dinë të lexojnë anglisht ose gjuhë tuaja kanë mësuar të përdorin programet automatike të përkthimit dhe lexojnë tani, mund të lexojnë çdo lloj burimi dhe mbi të gjitha janë portalet shqiptare që përkthejnë në kohë reale çdo informacion që del. Pra qytetari është super i informuar. Ti nuk mundet që ti ofrosh qytetarit një produkt si vaksina Coronavac dhe ta anashkalosh produktet shumë cilësor dhe që janë shumë të dobishëm.
sepse dhe mbi të gjitha nuk mund ta organizosh në këtë forum fushatën e vaksinimit. Për mendimin tim, unë nuk dua të komentoj politikisht, por për mendimin tim është e qartë që ky nuk është një proces vaksinimi që ka primar shëndetin e qytetarit. Ky është një proces vaksinimi që ka primar fushatën elektorale. Vaksina në radhë të parë erdhi ditën e parë të hapjes fushatës. Në çdo vend të botës, po të kishte ndodhur një gjë e tillë, minimumi qeveria do akuzohej për konflikt interesi. Nuk mund të sjellësh ti vaksinën, sillet të paktën një ditë parë ose një ditë pas, jo ditën e parë të fushatës elektorale. Nuk mund të hapësh tenda dhe palestra për të bërë vaksinën, sepse ne kemi një sistem shëndetësor. Unë e kam llogaritur që sistemi ynë shëndetësor me ato ambulanca, qendra shëndetësore që ka sot, vaksinon lehtësisht 20.000 veta në ditë. Pra ju besoni se ka logjistike dhe kapacitete për ta përballuar, por ne preferojmë ta bëjmë publikisht. Po ne vaksinojmë fëmijët për sëmundjet për gjithë atë grupin e vaksinave të fëmijës. Ne kemi qendra shëndetësore në çdo fshat në Shqipëri. Sikur një qendër shëndetësore të bëj 2 ose 3 doza vaksinash në ditë, dhe sikur çdo ambulancë të bëj 2-3 doza vaksinash në ditë, që nuk janë asgjë për punën e një infermieri, dhe një qendër shëndetësore të bëj 200 ose 300 vaksina në ditë, ne e çojmë deri në 40.000, po nuk po marr të punojnë me intensitet vetëm për vaksinimin. Ta kenë vaksinimin si pjesë rutinë të punës tyre, ne vaksinojmë lehtësisht 20.000 persona në ditë dhe e mbyllim të gjithë procesin e vaksinimit për disa muaj. Problemi ynë është ky, që ne i grumbulluam njerëzit në shesh, ne i grumbullojmë njerëzit në palestra, sepse duket qartë azi që kjo bëhet në funksion të një fushate elektorale. Ne qëllimisht nuk bëjmë një transparencë, në Ministria e Shëndetësisë duhet të ketë një transparencë totale me publikun. Problemet që ka vaksina kineze nuk duhet shitur si vaksina me e mirë. Vaksina kineze duhet i shpjegohet qytetarëve shqiptarë dhe jo nga politikanët, por nga teknicienët. Ne kemi kryeministrin që flet për vaksinën kineze dhe thotë që më ka garantuar zoti Erdogan, më kanë garantuar princi kurorës Abu Dhabit, nuk garantojnë presidentët dhe princët, deklarojnë profesorët dhe doktorët dhe specialistët. Pra, ky është një për mendimin tim, është një proces vaksinimi i shfrytëruar që nuk drejtohet nga parimet mbrojtjes kujdesit shëndetësor dhe shëndetit popullatës, por po bëhet për një qëllime të cilat i di fare mirë ministria, qeveria dhe megjithatë, kalkulimi që ju na bët është interesant që me çmimin ose koston që do të siguronin Pfizer dhe BioNTech, që kanë më shumë efektivitet edhe siguri deri më sot, ne kemi bler përmes një ndërmjetësuesi pikërisht vaksinën që po e quajmë sot të pasigurt kineze. Megjithatë, llogarisim se ky është kontingjenti vetëm që kemi në dispozicion. A do të jetë sa do pak ndihmues? Nuk diskutohet që çdo lloj vaksine e cila ka një efikasitet të provuar, ka përfitime. Në rastin e vaksinës Coronavac, nuk mund ta paragjykojmë dhe të themi që kjo është një vaksinë totalisht e padobishme, sepse ka shtete të cilat edhe atyre i dhimbset të shëndetit qytetarëve të tyre, dhe midis tyre ka shtete me institucione serioze, siç është Turqia për shembull. Turqia ka një institut shëndetit publik i cili është goxha i zhvilluar dhe është një institut shumë serioz dhe që aplikon këtë vaksinë. Problemi im nuk është pra vaksinë, nuk mund të themi vetëm të këqija për vaksinën Coronavac. Por problemi im është ky, që kjo vaksinë kur u vendos të sillej para qytetarëve shqiptar, në radhë të parë duhet ishte sjell në përputhje me ligjet e vendit, sepse ekzistonte mundësia, nuk e pse e sjell në mënyrë të përshpejtuar. E dyta, çdo problem që u evidentua, ka patur vdekje, që ndoshta mund të mos lidhen me vaksinën, ka patur efekte anësore, të cilët njerëzit sot edhe kur kanë një efekt anësor nuk kanë një numër telefoni ku ta raportojnë. Në Gjermani, në gjithë Europën, ka një numër telefoni, kur ke një efekt anësor e raporton, kjo shkon në një databazë. Kjo ishte arsyeja sepse Europa e ndërpreu dhe pezulloi për 5 ditë AstraZeneca. Kjo është arsyeja sepse Gjermania ka disa javë që e ka pezulluar përdorimin e saj te personat 9-60 vjeç. Pra, ka sisteme farmakovigilence të cilat veprojnë dhe kujdesen. Pra, ti mund të sjellësh edhe një produkt jo cilësor, ose një produkt që nuk ka të njëjtën cilësi siç mund të jetë Pfizer BioNTech. Nuk të falet, sepse unë e bëra parantezën e thashin, nëse për të njëjtin çmim ti ble Pfizer BioNTech, nuk e pse ble Coronavac. Po e zem se u kalua dhe kjo, u vendos të sillet Coronavac.
duhet një argument teknik dhe shkencor nga shkencëtar vendas dhe mbështetjen ndoshta edhe të shkencëtarëve tuaj që të argumentonin se pse kjo vaksinë po hyn në Shqipëri. Doktor Dasho, a i kemi në kapacitetet edhe burimet njerëzore për argumenta tekniko-shkencore nga pala shqiptare, apo ajo dëmtohet nga që i paraprim politika rëndom? Unë deri tani e kam parë, ne kemi shkencëtarë shumë të mirë. Fatkeqësia e shkencëtarëve tanë gjatë këtij viti ka qenë se kanë qenë të gjithë në trysnin dhe presionin e politikës. Pra politika këtu ka diktuar gjithçka, në qoftë se në vendet e tjera ka qenë një balancë. Gjermania ka qenë shembull ku drejtuan teknicienët dhe politikanët natyrisht merrnin vendime, por merrnin vendime bazuar mbi rekomandimet e teknicienëve. Kurse Shqipëria fatkeqësisht ishte një nga ato shembujt ekstrem ku politika dominoi gjithçka. Pra politika dilte dhe argumentonte karantinën e tepruar të vitit kaluar. Politika më pas dominoi heqjen e masave dhe që mos marrjen e asnjë mase mbrojtëse deri tani. Politika argumentoi se pse nuk duheshin teste. Dhe unë kam qenë dhe në studio, kam bërë shpesh debate me kolegët e mi, unë i di mendimet e tyre, sepse ata janë profesionistë, si dhe unë, ne jemi produkti një sistemi shëndetësor, produkti sistemit shëndetësor shqiptar, pavarësisht se karrierat tona kanë marrë drejtime të ndryshme dhe ata punojnë në Shqipëri, unë kam patur mundësinë të punoj dhe në vendet e tjera, por unë i di mendimet e tyre. Është e pamundur që një specialist i shëndetit publik të mbrojë që nuk ka nevojë për teste, në qoftë se nuk ka një urdhër politik për ta thënë atë gjë. Pra nuk ju përkojnë mendimet e tyre reale me atë çfarë përfaqen në publik? Unë i njoh ata sepse e di që ne kemi specialistë të tillë dhe nuk ka mundësi që një kolegu im me të cilin kemi punuar, kemi bashkëpunuar për vite të tëra, të dalë dhe të mbrojë në televizion që nuk ka nevojë për teste. Doktor Dasho, në sekondat e fundit, sepse kemi mbritur në limite, në qoftë se do të kishte mundësi të sugjeronit llojin e vaksinës, sepse kjo duket një lojë ose një betejë mes komercit edhe shkencës, kë do sugjeronit edhe me çfarë jeni vaksinuar ju personalisht? Unë nuk jam vaksinuar akoma, mua s'm ka ardhur ende radha në Gjermani për të vaksinuar, më vjen diku nga gushti. Ndoshta me këtë problemin e AstraZenecas mund edhe të shtyhet, nuk jam i sigurt se do të arrit dot në gusht apo jo, por ajo që unë them për Shqipërinë është kjo. Shqipëria sot, duke qenë se ka arritur një imunitet natyral midis 50 dhe 60%, në Tiranë është mbi 60% dhe në rrethe është rreth 50%, ne i kemi të gjitha mundësitë të arrijmë imunitetin e plotë të grupit me vaksina serioze. Ne duhet të drejtohemi nga Pfizeri dhe nga Moderna, sepse janë të vetmet vaksina që garantojnë imunitet ndaj infeksionit, jo ndaj komplikacioneve ose ndaj sëmundjes, por ndaj infeksionit në masën 95% dhe garantojnë pastaj që nëse ne imunizojmë dhe 30 apo 40% që tjetër, garantojmë që popullata shqiptare do jetë e mbrojtur. Vetëm drejt këtyre vaksinave duhet të shohim për momentin. Doktor Dasho, faleminderit për kontributin tuaj të vazhdueshëm. Faleminderit ju dhe gjithmonë është kënaqësi. Sidomos që kënaqësi sot jam në studio. Faleminderit. Ditën e mirë.